njoftojnë nga regjia që ju kam vetëm për pak minuta, ndaj do përfitojnë nga rastja. A është ky një refuzim i Vučić edhe një herë tjetër, pra për çfarë thotë jam dakord kur nuk njeh dy gjërat më themelore? Realisht prej asaj që kuptuam mbrëm, fillimisht ishte deklarata e qeverisë Republikës Kosovës, pastaj edhe kryeministrit që dolën edhe than që në parim ata sikur marrveshja e Ohrit dhe aneksi u pajtuan edhe për këtë çështjen e tretë që ka të bëjë me le të themi modelin e propozuar të Bashkimit Evropian për formimin e asociacionit. Pastaj, natyrisht, ajo që e that ju në fillim, deklarata e zotit Vučić për dy pikat kryesore, që ka të bëjë realisht me antarësimin e Kosovës në OKB dhe njohjen e pavarësisë. Mirë po, më vonë, pastaj si dorela dolën disa paqartësi më të mëdha, sepse shefi Bashkimit Evropian për politikë të jashtme, zotri Borrell, doli dhe faqësoi dy palët. Realisht, deri tash, le të themi, nëse Kosova nuk ishte konstruktive, zoti Borrell dilte dhe thonte që Kosova nuk është ajo pala konstruktive. Në këtë rad doli edhe tha që dy palet nuk janë konstruktive, edhe për faktin që Kosova tha që ne jemi të gatshëm ta nënshkruajmë këtë marrëveshje. Pra janë 2-3 paqartësi për mua në tek kjo pjesë. E para këtë ka të bëj me çka ka pranuar zoti Kurti, ne ende nuk e kemi të qartë. Nëse zoti Kurti e ka pranuar këtë marrëveshje në blanko, që përfshin edhe asociacionin, atëherë çka i bie që janë përfitimet e Kosovës? Ne nuk kemi fare pak informata e as transparenca i përket procesit se deri ku ka ardhur kjo çështje. Në anën tjetër, tashmë besoj që topi duhet të bi në palën serbe të Beogradu zyrtar dhe presionit bi të ta, sepse zoti Vučić është ai i cili realisht nuk u pajtua fare me dokumentin.